Subjekti politik NDS me kryetaren Emilia Recepi edhe sot kanë takuar shumicën e të punësurve në institucionet publike që janë në kuadër të komunës së Prizren dhe me këtë rast të nga afër kanë dëgjuar dhe opinionet e tyre lidhur me angazhimet e antarëve të NDS-it në koordinim edhe me subjektet tjera politike, sidomos e kashi partisë që tani më është në pushtet Partisë Demokratike të Kosovës. Emilia Recepi, kryetare e NDS-it, ka folur edhe për atë pranishëm për disa nga mundësitë e bashkëpunimit dhe të funksionimit të punës për të ardhmen që do të bëj subjekti politik NDS. Të pranishmit e shumë të NDS-it, por që ishin aty të prezent edhe të CDU-s, kanë diskutuar për mundësinë e bashkëpunimit dhe mundësinë e punësimit të përbashkët në kuadër të subjekteve politike që do të vinë nga nacionaliteti boshnjak.